hirësi. Nga e diela e sotme e deri për Krishtlindje, çdo të diel do të lexohet në kishën Ungjilli i Ungjillorit të Shenjtë Lukait, i cili do të na sjellë të pasur mësimdhënien e Isu Krishtit. Në pjesën e Ungjillit të sotëm, Ungjillor Lukai na tregon se si Zoti ndodhej pranë liqenit të Gjenisaretit dhe pa dy varka në breg të liqenit, si dhe peshkatarët duke larë rjetat pasi nuk ishin zënë gjë. Hipi në njërën nga varkat në atë të Simon Pietrit dhe ju lutë që të largohej prej tokës në mënyrë që të mëson të turmën. Dhe si pëshoj së foluri, i tha Simon Pietrit që ta qonë të varkën pakë më thellë dhe të ithe rjetat që të zinë të peshqë. Por Simoni, që më pas do të quhet Petro, si një peshkatar me përvojë që ishte u përgjigjë: Mësues, gjithë natën u mundova dhe nuk zum gjë, dhe i gjithë mundimi ynë shkoj dëm. Por për fjalën tënde, do t'i hedhim rjetat për sëri. Nxiton Simon Pietri t'i bindet fjalës dhe urdhrit të Krishtit dhe të hedhë për sëri rjetat. Dhe rezultati ishte i papritur. Zumë brënda rjetave një shumicë të madhe peshqish, aqë sa rjetet e tyre po qaheshin, dhe u bën me shenjë dhe shokve që ishin në varkën tjetër, që të vinin edhe ata e të mbushnin varkat. Dhe u mbushën të dyja varkat, aqë sa zumë që të fundoseshin. Krishti e bekoi Simon Petron dhe ja tregoi që është i denjë për bekimet e Zotit, sepse shfaqi ndaj atij edhe besim edhe bindje. Ai nuk u maknit nga shumica e peshqeve, por ra në këmbët e Isuit, duke kuptuar sa i vogël dhe mëkatar ishte, dhe duke pohuar madhështinë dhe hynin e Isu Krishtit. Nuk rendi pas shumicës e peshqirve, duke menduar se do të bëj i pasur dhe se jeta e ti do të bëj më e mirë dhe më e rachme, por që ndroj në këmbët e Isuit, duke kuptuar dhe dëshmuar se çdo gjë e mirë dhe e përsosur zbret që lartazi dhe jetpet vetëm prej atë të dritave. Krishti e bekoi Petron, sepse Petroja ju bind. Bindja ofroi dhe solli bekim, por gjithashtu bindja shkaktoi edhe mrekullin. Fuqia e besimit është ajo të dashurit e mi që na sjell më afër me Perëndin, që na e bën jetën tonë më të lehtë në udhëtimin drejt Perëndisë. Ashtu, siç na thot edhe apostull Pavli në letrën e tij drejtuar Hebrejve, besimi është siguria e gjërave që shpresohen dhe njohja e gjërave që nuk shihen. Sa herë neve në jetën tonë na ndodh që Perëndia na flet: Shko më tutje, çoje varkën më tej dhe hidh përsëri rjetat. Por ne qëndrojmë indiferent ndaj thirrjes së tij, duke besuar në veten ton, në aftësi, në mençurin, në diturin, në arsimin, në shoqërin ton, në mendjen ton, dhe jo në zërin e Perëndis. Kur diçka nuk shkon mirë, themi: Perëndia nuk na ndihmoi. Ku është ai? Por Perëndia aty është, i kudo ndodhur, sepse për të asgjë nuk është e pamundur. Të gjitha janë të mundura, na e tregoi. Por mendja jon, zemra jon, sytë tanë janë të mbyllur dhe nuk i binden zërit të Perëndis dhe besojnë vetëm në aftësit tona. Sepse Perëndia çdo të mirë materiale e jep tek njeriu që ta ndihmoj atë të vi në një komunikim me bamirësin, njëridashësin, dhënësin e çdo të mire. Por ai pret nga ne
që ta thrasim atë ashtu si Petroja. Për fjalën tënde, do t'i hedh rrjetat përsëri. Çdo pasuri, çdo sukses në punën tonë, është një zë perëndie që na fton drejt të mirave qiellore. Na fton të punojmë më shumë këmbëngulje për urdhërimet e Tij të shenjta, për bindje ndaj dëshirës së Tij të shenjtë. Por e bëjmë ne këtë të dashurit e mi, fatkeqësisht ndodhë e kundërta. Punojmë, por nuk emocionohemi ashtu si Petroja, kura në gjunjë për para Isuit duke i thënë, jam njeri mëkatar. Marin të mirat prej Zotit, por nuk e falenderojmë atë. Pranojmë bekimet e ti në jetën tonë, por nuk e lavdërojmë. Nuk lutemi, as gjunjëzohemi për para Krishtit, që të shprejmë falenderimin tonë kundrejt bamirësisë ti. Të dielën, nuk vim në kishë që të lavdërojmë dhuruesin, por e shmangim të rësisht jetën tonë shpirtërore. Jepemi pas gjërave të botës, materjes dhe shijeve të kota. Sa të krishterë ortodoks jetojnë sot në Tiranë, të shumë të janë ata. Po ku janë? Nëse do të vinin të gjithë këtu sot, nuk do t'i nxinte kjo katedrale madhështore, por do të duheshin shumë e më shumë të tilla. Petroja, pasi njohu dhuruesin e tij Mesian, ju bind edhe thirrjes, do të të bëj peshkatar njerëzish. E njëjta thirrje na bëhet edhe neve sot, të dashurit e mi. Të ftojmë dhe të zgjojmë nga gjumi letargjik të afërmit tan, miqtë tan, shokët tan, të nxjerrim ata dhe të njohim dhuruesin dhe dhënësin e çdo të mire, Perëndin triadike, Atin, Birin edhe Shpirtin të Shenjtë. Le të shpërndajmë dritën që marrim përmes mistereve të shenjta të kishës sonë edhe tek të tjerët. Dritën e Krishtit, dritën e së vërtetës, dritën e diellit të drejtësisë, dritën që nuk perëndon kurrë. Edhe kështu do të përmbushim atë për të cilën Krishti na porosit në ungjillin e ungjillorit Matthew. Shkoni pra dhe mësoni gjithë kombet dhe i pagëzoni në emër të Atit, të Birit dhe Shpirtit të Shenjtë. Dhe i mësoni ata të ruajnë gjithsa unë ju kam porositur ju. Edhe ja, unë do të jem bashkë me ju gjithë ditët deri në mbarim të jetës. Nga ana tjetër, ndodhë që ne mund t'i marim këto të mira, duke besuar se këto i fituam, jo si rezultati besimit ton të këpërëndia, apo si vepër e përëndis të këne, por si arritje në ton vetjake. Nuk rendim të këmët e Krishtit e ta falenderojmë atë për të mirat që na dhuron dit pas dite, por i konsiderojmë ato si arritjen tonë. Me gjitha të, pas çdo lavdije ka një rënje, dhe pas çdo humbje ka një fitore. Simon Petroja jo vetëm u mbrëkullua dhe i dha lavdi Krishtit, por dhe ndoqi atë pas duke besuar në atë që Krishti i tha, do të të bëj peshkatar njerëzish. Të dashur besimtar, karakteristik tipike njeriut është të shpresoj. Provoja jon bëhet tashmë besim. Është një provoj e një lloj tjetër. Besimi është siguria e gjërave që shpresohen dhe njohja e gjërave që nuk shihen. Apostujt, kur hodhën rrjetat sërisht, nuk e përbuzën provojën e tyre, por përkundrazi peshkuan ashtu si dinin, vetëse me një dritë tjetër, e cila buronte nga besimi dhe fjala e Isuit. Lidhën provojën e tyre me besimin në Zotin dhe ja dolën. Pikërisht këtë lidhje të bekuar midis provojës dhe besimit, thërritemi që të realizojmë edhe ne të dashurit e mi, ndërsa jemi këtu në tokë për të shkuar drejtë qiellorëve.